Unë e përkraj menimin edhe kauzën e dikujt që nuk që e ka të njëjtë me temën. Okej. Jo që mundohet me luftu një diçka që vetë e bën. Unë e tentova, nuk erdhe, mbarojmë, çka ke? Okej. Kaq. Unë unë i S'kemi rekrut. pse diskutojmë, po. Jo, e diskutoj. Ja, po Jo, mbaroj. Ja, gja. Senet që Jo, ndodhin, këto deshte kena me mi të bë diskutu. bashk, deshte me të bë bashk, të bëheshit bashk. Okej. Do të fitoni të dy, po. Edhe unë e refuzova. Okej. Se nuk e shoh të arsyeshme, nuk e shoh të logjikshme. Duhet ta refuzoj në moment, jo të qëndroj dhe pastaj ike. Ja. Unë, jo, nuk qëndrova fare. Unë ja u respektova mendimin, e mendova, e mendova pash. shumë mirë, E pash. edhe nuk më përshtat. Nuk më përshtat miri. Super. Shif interesat e tua. Pa tjetër, Edhe unë po shoh interesat e mia. pa tjetër. Kontrolloj herë frigoriferin, mos kanë ardhur salciçe pule. Nuk e pash që i përshtatet interesave dhe qëndrimit edhe besimit tem. Ndaj ta thash llafin atë. Okej, mirë. Pa të lutna pe bëjna që kur bisedë më të mirë s'kena Po bërë. mbarojmë, o burr. Ja, bisedë kryna deri në fund. Kur bisedë më të mirë s'kena bërë, realisht. Vazhdo. Seriozisht. Vazhdo. Me shumë respekt po them. Vazhdo. Po të respektoj se kam një tjetër problem, po po të Okej, respektoj. edhe unë edhe tash edhe për mua që kjo, se realisht ndodhi dje bashkë me neve, që e patëm edhe po kam qenë me diskutu. Vazhdo. Po me shumë sinqeritet po ta them, nuk ju përshtat besimit edhe kauzës edhe qëndrimit tem që e kom pas prej fillimit në këtë shtëpi. Për arsye. Okej. Se vet edhe ti ja si ai person që ke përdor fjalë të tilla. Okej. Edhe që po ankohesh tash, që të sjellët prap një zarfizi për fjalë të tilla, kur vet i ke përdorur edhe ti shumë të rëna. Mos më ka ardhur zarfizi për fjalët që kam përdorur me ty. Pse s'ka orë? Pse? Se unë nuk e kom bë kaq të madhe që e bën ti. Unë e kam bërë të madhe. Po, Unë jetu e s'kam bë të madhe. fare. Ja, jetu e bën ekstrem të madhe. Kur mor? Përderisa Unë jetu e kam dash bërë më dje, mor. bashku. Unë e kam bërë dje, zarf nga par dje, mo çfarë thua? mo? Përderisa jetu dash me bashku persona. Ky bëri këngë, Okej. bëri zarf. Jo, përderisa jo, unë bëj hajgor me ato, tash çfarë më bë? Unë e kam mënyrën tem tjetër që të qasjes e vetë seneve. Unë zarfin e zi nuk E ke kam- kërku? Jo, Okej. Zotin, e madh, Okej, okej, ja. çka po don pra me bë me këtë gjë, me këtë gjë? Çfarë çka po do me arrit me këtë gjë? Ta thash më prap ta them. Cila është? Të ngrejmë nivelin e bisedës me integritet në këtë shtëpi. Po nuk mendoj që ka qenë aq i nalt. Që shpe menon ti? Përderisa vetë ke përdor edhe Serina ka Mendimi përdor jo, asnjë fjalë. mendimi jo. Po jo, po foli me fakte miri. Po ti ke Me fakte fakte. tua, unë kam të mia, kështu që Me fakte po foli. Po nuk, shiko, ne nuk lidhemi te kjo gjëja dhe në momentin që nuk lidhet, biseda mbaron, se s'kemi çfarë diskutojmë. Jo, prapë diskutoj, se mund të më keq Po ti interpretuar ajo diskutoje e sa dush, djeshma.